ederek taramayı gerçekleştiriyoruz. Bir bak o zaman yakın, bunu tutayım toprağın ne? Bir çoğun ne tam tura? Hani çok klinik, çok klinik, çok eminen sağlık, ofrompetem mamografi de bu eze... Bu yanıtlar sadece mamografi mi yapılıyor? Hayır. Aile hekimliklerinde HPV taraması var ve GGK, gaytada gizli kanla kolon kanseri taraması var. Ketemlerde ayrıca mamografi tabii. Ketemlerde tamamında mamografi cihazlarımız var. Mamografi. Evet. Ayrıca kanser önlemek için de sigara bıraktırma polikliniklerimiz var. Kemi në poliklinika për dëmimi cigaresi në kuadrën e luftës kundër kanserit. Ücretsiz ilaç dağıtımıyla, ücretsiz ilaç vererek sigara bıraktırıyoruz. Yapayım ilaçı papagesi në këtë mënyrë që njerëzit të lejnë cigaresi. Mamografi cihazımız bu. Kjo është aparatı. Arnavutluk'tan İstanbul'a gelmişti. Edhe unë nuk jam fort i largët me këto trojët shqiptare. Gjyshja ime, mamaja e nënës, nga Shqipëria ka ardhur në Turki. Türkiye Arnavutluk arasında derin tarihi bağlar var. Midis Turkisë dhe Shqipërisë ka lidhje të thjeshta historike. Bizler de bu bağı daha güçlendirmek için buradayız. Ne kimi ardhur këtu për të forcuar sa më shumë këto lidhje. Ayrıca yapmış olduğumuz çalışmalarla doktor eğitimleriyle, sağlıkçı eğitimleriyle Türkiye'de Arnavutluk'tan gelen kardeşlerimizi, doktorlarımızı birlikte eğitim çalışmaları yapıyoruz. Ne kemi ndihmuar për trajnimin e mjekëve shqiptarë, të cilët her pasere vijnë në Turqi dhe përfitojnë nga përvoja nga njohuritë tona në fushën e shëndetësisë. Her yıl 100 kadar hastayı tedavi ediyoruz bedelsiz olarak. Toplamında şu ana kadar 1500 hastayı Arnavut kardeşimizi tedavi ettik. Gjithashtu papagesë çdo vit papagesë 100 pacient shqiptar mjekohen në Turqi. Deri më sot 1500 vëllezër shqiptar janë mjekuar dhe janë shëruar falë shërbimit shëndetësor në Turqi. Evet, bu haftanın kanser haftası olması nedeniyle tırımız 1000 kilometre yaparak 15 saatlik bir yolculukla Türkiye'den buraya personellerimizle birlikte geldiler. Në kuadrin e luftës së kancerit, kjo ambulancë shëtitëse ka bërë 1000 kilometra, ka udhëtuar 15 orë dhe ka ardhur nga Turqia në Shqipëri për të ndihmuar motrat tona shqiptare. Bu tırda yapacağımız çalışmalar ücretsiz olduğunu bildirmek istiyorum. Ayrıca Sayın Bakanımız öngördüğü hastaları da burada hastalıkları inşallah olmaz ama olurlarsa da hasta olanları da Türkiye'de tedaviye söz veriyoruz. Efeksoj edhe një herë që gjithë shërbimi këtu do të jetë papagesë. Ne nuk dëshirojmë që asnjë zonë shqiptare të dalë e sëmurë, por në qofse do të ketë raste të tila, si që bisedova edhe me zonjën ministre, për një numër të caktuar të tyre, ne do të marim për sipër mjekimin e tyre në Turqi. Evet, Hazreti Mevlana'nın bir sözünü, Hazreti Mevlana'nın bir sözüyle son vermek istiyorum sözlerime. Ta përfundoj fjalën time me një thënie të Hazretit Mevlana. Bir mum diğerini tutuşturmakla ışığına bir şey kaybettirmez. Biz de sizlerle beraber bu yolda yürümekten mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Një qiri, duke ndezur një qiri tjetër, nuk hum as pak as gjë nga drita e vet. Edhe ne jemi tepër të lumtur që ndodhemi mes jush dhe mundojmë që të japim një shërbim. Arisha, hepinizi ndër. Bis salëha, qok dikati olmanës gerekior. Ne të gjithë e dimë që parandalimi shpëton jetë. Dhe të parandalosh është më mirë se sa të kurosh. Hepimis Bili Ruski, bir hastalë ëndemek, bir hastalë të dali etnekten dha i dirë. Dhe parandalimi i smundjeve kronike, i smundjeve tumorale, shpëton jetë. Ndaj, ne sot jemi të gjithë bashkë dhe unë duat falenderoj posaçërisht zëvendës ministrin turk të shëndetësisë dhe qeverinë turke për mbështetjen e dy nismave, të nismës shumë të rëndësishme të klinikës Roz dhe trajnimit të mjekëve dhe infermierve
për urgjencën mjekësore në Shqipëri. Tumor lu hastalık tarı önleyerek biz hayatları kurtarıyoruz. İnsan hayatlarını kurtarıyoruz. Ben Türkiye'den gelen sağlık bakan yardımcısına Türkiye'nin bize Arnavutluğa yardım verdiği yardımdan dolayı, verdiği destekten dolayı huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Bu faaliyet çerçevesinde iki önemli konu var. Türkiye'den pembe tır gelmiştir ve aynı zamanda yakınlardan ilk yardım doktorlarımızın eğitimi devam edecektir. Dai, duaj që të bëj njoftim për ju, që Klinika Roz do tjetë në sheshën Skënderbej për 3 ditët e ardhshme për të ofruar shërbimin e mamografis dhe pap testit falas për të gjithë të interesuarit. Nga anë tjetër, duaj që të informoj se përpos kësaj klinike, të gjithë mjekët që mbështesin këtë nisëm do të jenë pikërisht të përfshirë edhe në diagnostikimin e mëtejshëm të rasteve të cilat mund të diagnostikohen me probleme të kancerit gjirit apo kancerit cervikal. Ben şunu söylemek istiyorum. Burada bu pembe tır Tiran'da 3 gün kalacaktır. Bütün hizmetler bedava olacaktır. Türkiye'den gelecek